Përshëndetje për juve. A do të arrini të mbani protestën në Shkup, sepse po shihet që qeveria atje ka kundërshtime? Po, ne jemi të bindur se protesta do të ndodhë dhe asnjë arsye nuk është që autoritetet maqedonase të mos lejojnë mbajtjen e saj, pasi që ajo do të jetë një protestë paqësore, ku do të shprehet mlefi dhe kundërshtimi ndaj padrejtësive që po bëhen në Hagë, ndaj krerëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ne konsiderojmë se përderisa nuk kemi pas pengesa në Prishtinë të bëjmë protestë, në Hagë, në Strasburg e as në Tiranë, nuk ka asnjë arsye që ne të pengohemi që të kemi një protestë të tillë në Shkup. Kur dihet se atje kemi shumë bashkëluftëtar, ku pjesa popullsia shqiptare është pjesë përbërëse e asaj republike, me një përqindje mjaft të lartë dhe ku kanë të drejtë të shprehin pakënaqësinë e tyre ndaj këtij procesi që po zhvillohet në Hagë. Dhe çka nëse ndalohet, zoti Sopi, pra se arsyetimi mund të mos ketë arsye për ta ndaluar, mirë po çka nëse qeveria atje vendoset mos e lejoj, çfarë do ndodh? Nuk e di çfarë do të ndodh, ne prap presim që nuk do të ndodh ajo ndalesë, përndryshe ne nuk mund të organizojmë kurrë protesta. Ne kemi paraqitur kërkesën në mënyrë zyrtare dhe presim që kjo mos të hasë në pengesë. Thuat që jeni koordinuar edhe me organizatat e dalë nga lufta e ushtrisë shërimtare kombëtare atje. Po, është e vërtetë, sepse atje kemi ne bashkëluftar të cilët kanë qenë edhe në luftën e ushtrisë shërimtare të Kosovës, edhe në luftën e ushtrisë shërimtare kombëtare. Prandaj ata kanë shprehur gatishmërinë dhe kërkesën që në bashkëpunim me neve të kenë një protestë të ngjashme edhe në Shkup. Sopi, falenderoj shumë për kohën që gjetët lidhësh drejt për drejt me ne. Ju falenderit juve, respekt.